Po ma që mollin që kërë koni vakër. Ka me hasbet për isha, avdija pasha zotin. A po t'ke duhet që kjo avdija? Avdija i bolica. Që kjo është avdija që e kap ke bolicën për bishti, e dredhoj ke bëke bolica në këkër shpinët edhe falke me ta. E ta, shatë, ljo është më rafdi.